Në ndryshim nga individët, bankat janë treguar më të rrepta në dhënien e kredive ndaj bizneseve gjatë trimujorit të dytë. Standardet e kreditimit mbetën thuajse të pandryshuara në kredit për biznesin e madh, për mbulimin e nevojave për likuiditet dhe financimin e investimeve, por lehtësuan disi në kredit për biznesin e vogël e të mesëm. Kostot dhe kufizimet më të ulëta nga bilanci dhe konkurenca në sistemin bankar ndikuan në lehtësimin e standardeve, teksa në kaun shtrëngues ndikuan faktorët e lidhur me perceptimin e rrezikut nga ana e bankave. Ky lehtësim i standardeve të kreditimit për biznesin e vogël e të mesëm pritet të vijojë në tremujorin e tretë, ndërsa do të mbeten të pandryshuara për biznesin e madh. Nga ana tjetër, kushtet e termat e përgjithshëm mbi kreditë e reja disbursuara bizneseve nuk ndryshuan në tremujorin e dytë. Marzhet e aplikuara mbi kredit me rrezik u raportuan më të larta, por balanca neto e këtij treguesi ishte më ulët se tremujorit e tjerë. Në gjykimin e bankave, trysnia e shtuar nga konkurenca në sistemin bankar i ka bërë ato të shfaqin një tolerancë më të lartë kundrejt marrjes përsipër të rrezikut. Të dy këta tregues, ndonëse me balanca neto minimale, mbështeten pozitivisht kushtet e termat e kreditimit për bizneset. Ndërsa kërkesa për kredi e bizneseve u raportua në rritje, shkalla e miratimit u raportua e pandryshuar në tremujorin e dytë. Rritja e kërkesës për kredi u mbështet nga nevojat më të larta për financimin e investimeve dhe inventarëve të kapitalit qarkullues. Po ashtu, në gjykimin e bankave, treguesit e besimit të biznesit dhe niveli i përgjithshëm i normave të interesit ishin faktorë që mbështetën zgjerimin e kërkesës për kredi në këtë tremujor. Nga ana tjetër, situata aktuale ekonomike dhe pritjet për të, si dhe përdorimi i burimeve të brendshme të financimit, ndikuan në kahun e rënies të kërkesës për kredi të bizneseve në tremujorin e dytë.